Do të diskutojmë për rrugët e Shqipërisë. Me mua në studio është bashkuar Akil Krajja, ish këshilltar i Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Tiranës, përfaqësues i Partisë Demokratike. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jeni këtë mëngjes me mua në 7:05. Keni pasur edhe një reagim së fundmi në lidhje me kostot e larta të dy rrugëve që pritet të ndërtohen. Janë botuar tashmë dhe në fletoren zyrtare, ngelet vetëm nisja e punimeve. Po, një reagim i cili vjen në vijimin e një fushate, fatkesisht të orkestruar nga qeveria, nga përfaqësuesit e shtetit, për të shpenzuar mbi 1 miliard dollar në PPP, në projekte të cilat quhen partneritet publik-privat, e cila në vetvete është një strukturë, një format, le ta quajmë, investimi, ku qëllimi është që të amortizohet sa më shumë investimi publik. Nëse të bëhet drejt, kjo është një metodë shumë pozitive, e mirëpritur, e vlerësuar anë mbar botës, por që kërkon një farë në radhë parë njohurie dhe një shtet të drejtës solid, po kështu kërkon dhe një, le ta quajmë, një plan biznesi realisht të mirë menduar. Dhe në rast se këto dy kritere, pra një shtet i drejtës i fortë dhe një plan biznesi i mirë, profesional nuk zbatohet, e po arrim në situata si kjo e djeshmja, ku realisht jemi në një aferë abuzive, e cila do t'i vlejë shqiptarëve mbi 300 milion euro taksa më shumë, më pak ndihmë sociale, shkolla të cilat nuk rinovohen, pasi në fundit janë 300 milion euro që i merren buxheteve, zërave publik për shërbimet të tjera nevojshme. Pra, ajo ishte një projekt jashtëzakonshëm, kostot fillestare ishin rreth 150 milion euro dhe u dyfishua në 300 milion euro. Pra që këtu është realisht jashtëzakonshëm. Pra, nuk është se ne kemi thjesht dyshimin që institucionet tona nuk janë të forta për monitorim, kontrollim. Jo, këtu është aferë abuzive. Për shembull, është gati anekdotike, prandaj është tragjike, se flasim për vlera të jashtëzakonshme. Në një moment caktuar, në projektin fillestar kishte parashikuar të një tunel rreth 800 metra dhe me një vlerë rreth 17 milion euro, dhe ministria me të drejtë sot shikon se zakonisht për këto rrugësh, për këto aks kombëtare, autostradë e tjerë, duhet të ketë dy tunele, që është rasti i Elbasanit apo rrugës Kombit, një në Vajtë dhe një në Ksim. Dhe kompania pra në pronësi të vllajt të ish deputetit socialist, thot, po mirë atëherë, po shtyp edhe një tunel të dytë dhe nuk po lëvizin buxhetin me atë rast. E kuptoni çfarë duhet thënë, çfarë niveli. Ishte kaq shumë hapësira në buxhet sa mund ndërtoni edhe një tunel të dytë pa kosto. Buxheti fillestar ishte 160 milion euro, është tragjike, realisht ne nuk duhet të qeshim, kjo është për të qartë, kjo është për të uluritur, por është e pabesueshme, 160 milion euro për buxheti fillestar dhe ka shkuar te 300 milion euro. Kjo konsiderohet sukses që negociuan ndërtimin e një tuneli të ri pa kosto ekstra? Shikoni, suksesi i kësaj qeverie është që kanë arritur të fusin qindra milion euro me PPP-n e check-upit, me PPP-n e sterilizimeve, me koncesionin e incineratorëve, qindra milion euro të cilat po realisht po rrëmbehen taksa paguesve, që nuk shkojnë për shkolla. Ministri i Arsimit të dëgjuat pra disa ditësh, ç'na duhet ne të investojmë në pra ato qytete apo fshatra që nuk ka, e kuptoni? Por ndërkohë kemi para për të dyfishuar buxhetet e rrugëve. Rruga Milot Balldranë është 17 milion euro kilometri. Banka Botërore llogarit me rreth 6 milion euro. Pra dyfishim, vlera 15 milion euro për kilometër. Vlera të jashtëzakonshme, abuzive, që thjesht tregojnë që jemi përballë një shteti të kapur, një shtet i cili abuzon me taksat tona. Dhe ky është si rasti i teatrit kombëtar, një PPP i ngjashëm, dhe teatri kombëtar është një PPP, një teatr publik, vlera të jashtëzakonisht shfryera, përsëri për interesa okulte, pa garë, pa transparencë dhe ripërsërisht në shkeljet ligjit. Mirë, Partia Demokratike ka bërë një thirrje përmes kryetarit të saj pak ditë më parë, ku ka thënë që do të hetohen në rrugë të tilla nga ligji antimafia, sepse janë afera të pastra korruptive. Prisni ndërtimin e gjykatës kushtetuese dhe sa mund ta shqyrtojë gjykata kushtetuese një çështje të tillë. Opozita prej ditës parë është shprehur pro reformës në drejtësi. Opozita është absolutisht e para palë e interesuar që taksa paguesit të respektohen, që të minimizohen abuzimet dhe mbi të gjitha që hajdutët, kriminalët, kryetarët e bashkisë me të shkuar kriminale të shkojnë prapa hekurave. Pra, jemi të parët që duam që spaku të operojë, që gjykatat jenë të shëruara nga çfarëdo influence politike apo kriminale. Kështu që edhe në këtë rast, opozita, kryetari Basha u shpreh qartësi që me ditën e parë absolutisht që do të kemi përsëri një pushtet më të balancuar, një shtet të drejtës më të fortë, uroj të djathtë, absolutisht ne do të jemi të parë që do të kërkojmë nga spaku, nga sistemi gjyqësor, që këto individ
përfshirë deputetët të cilët votuan në mënyrë realisht paligjshme një kontratë me ligj, pra me ligj, u votua një ligj për të dhënë para, që është realisht edhe kjo është një aferë tjetër, se si parlamenti u përfshi me një kontratë ligjore ad hoc që quhet realisht siç ishte për larsin fusha apo rasti konkret. Pra të gjithë ky zinxhir që nga specialisti më i parë në ARSH, Ministrinë e Financave, deri në deputetët, po dhe kryeministri, të gjithë duhet marrin përgjegjësi. Unë besoj që kemi dini që kjo nuk ka ndodhur asnjëherë në Shqipëri, apo jo? Shumë gjëra nuk kanë ndodhur në Shqipëri. Besoni se do të ndodhin? Sepse nuk është herë e parë që nga përfaqësues të opozitës dëgjojmë që kur të vim ne në pushtet do të rihetohen kontrata të tilla, pavarësisht që shqiptarët janë të zhgënjur nga politika. Janë të zhgënjur nga një politikë e cila i gënjen sy, e cila i abuzon, e cila i vjedh gjatë muajit gusht 2019, TVSH-ja, pra taksa mbi konsumin, është 30% më e ulët se gushti i kaluar. Ka rënë pavarësisht dhe numrit të turistëve, sërish ishte shqiptarët nuk kanë para për të shpenzuar. Kjo është e vërteta. TVSH-ja ka rënë me 30%. E kuptoni çfarë do të thotë në kulmin e fushatës së grumbullimit i taksave, që do të thotë shqiptarët e kanë kuptuar. Ka ardhur një pikë ku nuk mund të mbajmë të vidhen qindra milion euro në një shtet të varfër ku ka 300.000 azilant, në një shtet të varfër ku shkollat po mbyllen, në një shtet të varfër ku spitalet nuk kanë ilaçe, në një shtet ku fatkeqësisht duhet ta themi, politikanët jetojnë në luks të shfrenuar, ndërkohë që shqiptarët 35% tyre nuk kanë para për të ngrohur normalisht. Qeveria ka një argumentim për të gjitha PPP dhe koncesionat të cilat janë dhënë. I ofrojmë shërbimin qytetarëve, nuk kemi paratë mjaftueshme në buxhetin e shtetit për të ndërtuar vetë dhe shikojmë forma të tilla partneriteti të cilat në vende të tjera kanë rezultuar suksesshëm. Në 3 mujorin e dytë të vitit 2019, shpenzimet për investime kanë rënë me 50 milion, shpenzimet operacionale dhe administrative, pra për udhëtimet me 700 euro nata, janë rritur me 30 milion. Që do thotë para ka, po shpenzohet për hotele luksi, shpenzohet për udhëtime luksi, për ekspozita, për lloj-lloj shpenzimesh të cilat thjesht i fryn, rrisin propagandën e kësaj qeverie që abuzon me qytetarët. Qeveria dhe udhëtime po, no, sepse jemi në një moment të rëndësishëm që tani edhe një herë ka varfëri apo jo, tani hotel shkoj shumë mirë në hotele, si shkojnë gjithë sipërmarkete, si shkojnë është tjetër gjë vlera e hotelit. Ose sponsorizohen, siç e pam, nga investitorë të cilët janë konflikt pas të interesit në shkeljet ligjit. Check-upi për PPP-ja e check-upit 120 milion euro. Koncesioni incineratorëve të Tiranës, Fierit dhe të Elbasanit mbi 200 milion euro. Këto janë vlera të frikshme. Ku është përfitimi publik për këtë pjesë për shumë të incineratorëve? A dini që aty dhe ne do të kemi një Shqipëri më të pastër, thotë qeveria. Do të digjen mbetjet dhe ne do të paguajmë që të djegim këto mbetje dhe më pas do të paguajmë dhe për energjinë elektrike që do të krijohet nga këto mbetje. Këtu ka një sistem të kapur, këtu ka një parlament i cili jeton dhe pranon monopartizmin, zgjedhet me një kandidat që nuk e dëshiron pluralizmin, që e shkel ligjin dhe që abuzimet po i shohim në të përditshme janë marramëndse. Kokforcia, këmbgulja për të mbrojtur 3 kryetar bashkie me të shkuar kriminale, flagrante, tregon që ky shtet, kjo qeverisje, nuk e ka për gjë të shkel edhe kontratat. Kur mbron kriminalin politik, t'jeni bindur që do të mbrojë dhe financierin që bën këto lloj abuzimesh me qindra milion euro. Mund të goditen këto kontrata në gjykatën kushtetuese në momentin që ajo do ndërtohet? Opozita do të bëjë të gjitha hapat e mundshme realisht, që prej formimit të gjykatës kushtetuese deri shpresoj sa më shpejt dhe spakut që këto projekte PPP të hetojnë një më një. Dhe kryetari Basha shprehur që çdo cent i politikanëve të përfshirë deputetët që kanë votuar këto PPP, do të gjurmohet si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Pra, dëshira, qëllimi, politika jonë është e qartë. Nuk mund të ketë kompromis me këto lloj aferash. Pra ju besoni tek sistemi i drejtësisë që po krijohet në Shqipëri? Thelbi i gjës është një shtet i drejtë nuk mund të ekzistojë pa drejtësi. Pra duhet bëjmë gjithçka që drejtësia, sistemi gjyqësor të jetë sa më i drejtë. Në qoftë se ne arrijmë kësaj dite, atëherë shqiptarët do të jenë më të mbrojtur nga abuzimet, nga taksat, nga korrupsioni, por dhe nga krimi në pushtet. Kështu që po, absolutisht, opozita prej ditës parë e ka thënë haptazi, ne kërkojmë një sistem të drejtë, një drejtësi të fortë në mënyrë që kriminalët në parlament apo në bashki, apo në Ministritë Financave, apo në për këto PPP të ndëshkohen. Nuk ka zgjidhje tjetër. Përndryshe do të jetë kaosi, do të jetë
revolucioni, do të jetë lufta civile që askush prej nuk e dua. Ne duam një Shqipëri të begat, një Shqipëri antare në Bashkimin Evropian, po kurse si një Shqipëri të marrpeng. Si nga prodhimi i kanabisit apo nga këto PPP, ku 1 kilometër rrugë shkon deri në 17 milion euro. Lemeri. Zoti Kreje, kur ju dëgjoj ju, por edhe përfaqësues të tjerë të opozitës që bënin deklarata të tilla për rishikim kontratash, hetim kontratash, prishje në rast kontratave abuzive, më kujtohet Partia Socialiste kur ishte në opozitë dhe bënte të tilla deklarata. Në momentin që erdhi në pushtet, le të themi që pati një lloj vullneti fillimisht për të rishikuar këto kontrata, edhe pothuajse ngelen të gjithashtu përveç aeroportit të Rinasi që vetëm pati një shtyrje kontrate me pretendimin që do të ndërtohet një tjetër aeroport, dhe logjika e gjithë kësaj ishte sepse kanë kosto shumë të lartë nëse kontrata të tilla do të goditen. Pse duhet të kenë besim qytetarët që ju do të jeni në ndryshe nëse? Ashtu siç thash pak më parë, në vetvete skema e PPP-s në një shtet ku sistemi të drejtës, pra sistemi gjyqësor në veçantë, ashtu dhe kapacitetet financiare të administratës për të bërë biznes plane efikase janë solide, pra këto dy element, PPP-t janë një instrument i cili po minimizojnë riskun e shtetit. Në qoftë se u qëndroj tek rasti për shumë Milot Balltren, çdo kush mund ta kuptoj fare thjesht, për herë të parë kontratat e gjitha në euro. Në një kohë kur ne jemi një shtet sovran që kemi një monedhë në lek, çfarë nuk kupton kjo, që do të thotë në rast se euro lëviz kursi valutor, do të thotë që po ndryshon vlera e taksa paguesve shqiptar që do duhet të rimbursojnë nga këtij PPP-je. Pra realisht një ekspozim i jashtëzakonshëm, e cila është ndaluar me ligj. Që të rikthem pyetjes suaj. Kjo nuk kupton që nuk jemi per se kundra PPP-ve, por jemi absolutisht kundra, ashtu si çdo qytetar, abuzimit me taksat në vlera të tilla marramëndse. Flasim për mund të jenë mbi 10% prodhimit brendshëm bruto në kredi, shtesë publike që i rritet qytetarëve, janë fëmijët tanë që ta paguaj. Pra jemi kundra. Po kështu duhet të thënë një element tjetër. Anulimi i kontratave mund të ketë një efekt për investorët e huaj, të cilët thonë që siguria juridike në vend është e dobët, fragjile e tjerë. Në fakt, gjatë 6 muajve të fundit, investimet e huaja kanë rënë me 11%. Që do të thotë dhe në situatën aktuale, ku gjoja, këto PPP, ky boom, ky lulëzim i këtyre kontratave mund të pasqyrojnë sikur ka një stabilitet financiar dhe juridik, në fakt investorët e huaj po largohen masivisht për shkak të korrupsionit, për shkak të krimit, për shkak 2 miliardë euro investime në sektorin e ndërtimit, para të cilat nuk vinë nga sektori bankar, po me shumë siguri vinë nga sektori i drogës, nga parat e pista, të cilat po infektojnë edhe këto rrugë, këto PPP, kështu që këtu jemi në një sistem të kapur. Nuk është një ekonomi e lirë, nuk është një ekonomi e cila krijon vende të reja pune. Dhe kryeministri pati për ta mbyllur edhe me këtë, unë do thoja paftyrsi, u tha që papunësia ka arritur në nivel rekord për 11.5%. Në 11.5%. Në një kohë kur të gjitha shifrat zyrtare tregojnë që ka një emigrim të jashtëzakonshëm, ndihma sociale është në nivelet më të ulta që ka qenë ndonjëherë, besimi konsumator ka rënë, kredia konsumatore është rritur 2 fish, pra këtu thjesht ka një propaganda ashtu si para 30 vitesh, kur i thonë jemi ndër më të mirët në botë, na ka xhelozi perëndimi sepse ne jemi kështjell, i keni parasysh ato fjali të jashtëzakonshme komuniste, jemi në një situatë vet izolim, mos pranimi i realitetit dhe thjesht mashtrim propagandistik ndaj qytetarëve. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes në orën 7:05, uroj një ditë sa më të mbartë. Ne do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas do të flasim për reformën në drejtësi. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka bërë një analizë shumë interesante të situatës, si është referuar dokumenteve zyrtare, por edhe deklaratave publike të përfaqësuesve të mazhorancës, të cilët janë shprehur shumë optimist në fillim të 2019-s, fund 2018-s, fillim 2019-s, për ngritjen e gjykatës kushtetuese, për ngritjen e të gjithë arkitekturës e plotësimin e gjithë arkitekturës së reformës në drejtësi. Fakti është që ne jemi në ditët e fundit të shtatorit 2019 dhe nuk kemi ende funksionale gjykatën kushtetuese, kemi një gjykatë lartë me vetëm një antar dhe një sistem drejtësie që duket se po e vonon drejtësinë për qytetarët shqiptar. Këtë analizë do ta bëjmë pas reklamave.